Për nxënësit e viteve të treta të shkollës së mesme Hasan Tahsini në qytetin e Sarandës, këto shtatë javë të para të vitit të ri mësimor kanë qenë një problem i vërtetë. Si në profilin shkencor, edhe në atë shoqëror, mungesa e librave që ka quar në marrjen e leksioneve me shënime ka qenë dhe mbetet problematike. Në rastin më të mirë punohet me shumë fishimin e fashikujve tepër të rrallë të teksteve që ende nuk duke të dalin të kompletuar e në tirazhin e kërkesave nga shtëpitë botuese sipërmarrëse. Kjo është një mungesë patolerueshme më gjatë, sepse shkakton formimin e mangët shkencor të nxënësve dhe cënon studimin sistematik të tyre. Për krahas nxënësve në këtë problem janë prindrit e shqetësuar dhe mësuesit që ndihen në një pozicion mjaft të vështirë në mësimdhënie nga kjo mungesë tekstesh. Pas një bojkotimi dy ditor të mësimit në javët që shkuan, nxënësit e klasave të treta të kësaj shkolle po e shkallëzojnë qëndrimin e tyre protestues për tekstet e munguara me një grevë të paralajmëruar e cila nisi në datën 7 nëntor dhe do të zgjas pa afat.